Marina Vjollca është kokra yllit, këtë nuk e vë askush dot në diskutim. Dhe që mund të ketë bërë ndonjë gjë për mirëmbajtje? Okay. Me ajo është tjetër. Konfirmon Rafaela Kroc, po. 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 Për mirëmbajtje, po. Është ty sepse ne thamshëm fillim që duhet disa gjëra, duhet bësh kompromisin me kamerën, me televizionet, domethënë ti del një si imazh, duhet bësh një kurim. Po, më shiko mu pas kësa intervistës, do bëhem edhe unë tashi, se shoh veten në video. Gjithsesi, ka bërë gjëra të zakonshme që mund t'i bëjnë edhe vajzat që nuk janë pjesë e ekraneve. Absolutisht. Unë kam njërës përdiqëm, kam edhe njërës që njëhen, kam edhe shumitë e njërës përdiqëm, janë njërës që janë psikolog, psikiatër, janë avokator, janë biznesmen që dojnë që ftyra televizin në një blenje. Duan të ndihem mirë me vetën e tyre. Po, zemër, kam edhe unë të lagja një 2-3 goca 15-18 vjetë që i kam bërë listën. Tani, këtu nuk lejohet, në 18 duhet të vinë me prinder,